Presidenti serb ka reaguar ashpër ndaj ndërkombëtarve duke i cilësuar si njerëz me dy fytyra. Aleksandar Vučić tha se nuk ka për të njohur kur pavarësi e Kosovës, duke cilësuar atë si një krijesë shpikur nga ndërkombëtarët dhe NATO, duke bombarduar Serbinë në vitin 1999. Dy fytyrësia është emri tyre i mesëm. Ja gjithë kësaj kohë kanë kërkuar të fajsojnë Serbinë për të njohur Kosovën. Kur nuk do ta njohim Kosovën e pavarur? Mund të na vrisni të gjithëve. Asnjëherë Serbia nuk do ta njohë Kosovën e pavarur. Një krijesë që e krijua duke bombarduar Serbinë. Për të biseduar do të bisedojmë, por një e Kosovës të harohet. Të formohet asociacioni, policët në veri duhet jenë serb. E lusim popullin ton për të ruajtur qetësinë në veri, deklaroi presidenti serb. Vučić në përgjigje të pyetjes së një gazetari ka thënë se sulmues si të policisë Kosovës nuk ishin veshur uniformat e ushtrisë serbe dhe as të policisë serbe. Ai gjithashtu theksoi se uniformat e ushtrisë serbe apo dhe të policisë mund të blihen kudo në treg dhe se nuk ka armë që nuk mund të gjendet askund. Ai u shpreh se ka muaj që thot se poritet e rezistenca dhe rebelimin i popullit në veri dhe kudo ku njerëzit duan të organizohen. Kjo siç deklaroi ai, sepse Serbia nuk mund të hyjë në Kosovë pa lejen e KFOR-it, përveç se nëse dëshiron konflikt me NATO-n. Kam folur me përfaqësuesit e listës serbe, kam qenë në telefon me disa prej tyre gjatë gjithë ditës. Ata janë të tmerruar, thekson presidenti serb.